Shëndetje, kalofshi mirë. Përshëndetje. Rrofshit ju. Edhe një, edhe një. Për ata dy sy po i qilli, ka marë molli, ti shikonoj. Për ata dy, si po i qili, ka marë molli, ti shikoj. Për në rikëshojnë si rizetili, për ato ri e menoj. Për në rikëshojnë si rizetili, për ato ri e Ne Tiranësit jemi ashik, edhe në Bunesë jemi ashik. Përshëndetje! Faleminderit Rik Buneci!